Bath, szafę, bath. Co dělá Roma? Ale to já, ale ona. A po jaké pokud jaká bok šipný je a ty širante ta druhá je foto nudo king a jí kosovu zikla jedna fut nudo po ludo. Cola, acho que é uma força bastante cor. É, mas é. Fisneta. Poxa, rimos, sabes que és muito da hora. Se mola, te pato um pau. Petalismo é canhão para escolher. Tu estás a dar na tete, em Josh, na camoita. O preço é de uma. É de vão, se bruma de um heret. Vamos já estar nesse leite. Vou funcionar. Klende, o klende am ute bor. Merci, Seda. Acho que Clenda ou Tadjid agora são os que já picou. Dá-lhe agora que dá. Sou. Tu Oi. pronto, onde ele nisso já bora em forno, Regensdorf. Como? Regensdorf. Pronto. Bom. Pun, o pune vă la, te nim la pune. Bă, nici o tenuș ne ia. Pune, a te în Dragon's Dove bai ne ore juice. Eu vei ce fac ne ore juice. Ne se micro, micro ai șoc, că s-o ne micro, ni zăt minuta. Nu știu, șcur te goși, le bechim cu mână go. Eu, bre. Po, bă, bă. O zăt și tu ne-n pun ea? Una pierdut pune. Mere pușim. Ca, știu, nu. Rinora? Oh. E pa se shkon tre në ora. E? Ledri, ledri. Ledri shkula? A, ledri shkula. Shkru ma ku është bashkëra, nështë nështë të vizë, spesaj apo nështë të. A në në më stani në shumë se ki gale. Kushtë është kur të gashi? Në bekim këmë në më tja gjujni pa dhe që një të shonë gazë vendronë. Ju për dhe shkallë, ka zmendi është i fori, është me vajz në e. Në tonë dhe kongën për hotelë dhe Shqipë. Aaaa. Ju tha mere për vatë, ju tha më për hotelë dhe Shqipë, këtë gënë e vërë bënë, që bënë e zëtë, këtë gënë e zëtë. Po, të më shqipë, në e vërë bënë, ja. Të pinë në kongë, që në kongë, që më intërturë. Bëtë në të rëshiti, në? Po. Kukun me ato nuk dhe pa thika. Mi prej vena. Unë e gjelë të izi se kom. Për në me... Po. A, le qendë, është taj kodë. O, zëtë kemi... Kushtë këtë që pas ka në... Hej, kemi shku në glatë centrum. O, zëtë ima 40 vetë në sekundë ka nëllë të dega. Ja, klopi, klopi. Legande shërë. Uff, my god. Kom dosh, bro, kom dosh, apo du, së ne kom realizu alo me shku në Kosovë, më bledhë kështë shashni, me thirë botrinë të vishë me kënë që aty, e vishë me thyrë, di, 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 di. Vallahi, botrinë të në tabione. Pasha, familë të të me bënë kësë me. Edhe e ki, edhe e ki, edhe e ki gratis këti me je. Ja, ja. A jem e thirën. Po, të i bëjë aty në me arbi më ledhë shishët këtë të të Valla, në qësë të taj përkrej e unë të hy e shërë. Në kështë të me në senit, një e se të më tamë. Atë kanë do të nëjëherë me shru në i moshtë të vetë, jo vishë këto me shohë që e që bërë farë pëjtje. Mi shkru unë e dikujna, ka shansë. Po, e konë vetë, a e konë me shohë që e të. Jo, vetë kështë po më në nejëse, ajtë të po për në i gara, ma. Jo. Jo, nuk ndohë. Kësen kur për jetë. Provo të onë. E jasë për provoj, jasë. Menë në për më shkonë. E kam ti, se kështë e thonë që e pa shafa, me më lajem. Lajem.
Po, së për ta, për me ne emë në omërgim. Në valojnë në Kosovë, po shkëm për vojnë si neje. Ane, Do të rinë më nështim, vaj. Qëka është të veni të nga tjengi lanë? Janë bilët mi morë me qëra. Amo shumë është fortë. Në bashkë po që se neje është. Shumë këmë shëfë, a botërinë të ne kam kështu në zamën. Ja, botërinë me atë ne i mujna me bëllë këtë në zitër, së është problem. Po ma shtrej. Jo, po lidhe. Po ma shtrej, tani. Tani tjerat me lënë mua. Po. Tjerat me ku. Me ku. Krasë. Po, dhe të halë shqip, po, më është një këmë. Gona dhe Valbonia, lirë të më përrejë, të provinqin së rëndë. Ui, a ki po që ka bloke Alex Visha ditë linjen? Kjera të kam lëtë. Really? Jo, do e se pës në po, vëndo. Qëta është bekem për një mujë më do këtë? Cërë të këto kjera, ta që gjunë shoma? Cërë që po hinë live? Po, së ta shumë në spedi me, në në si për cilë shumë. Më la i një, më la zime që Po, nona jene me dokonotat veta Vlovi dojes Vlovi dojes Pa të qënë mbola që kjo bre Se po më hon Po do me ka dzuzi ka bre 7 iPhone Pa gvici pas ka falci Zemrat pse i ka Pej? Kur ke linë? Në bolero kënë më tash. Këm linë dhe në korek. Jo, valoj, bro. Në bolero së më konë që 2-3 vjetë. Okej. Sa? Me 4 korek. Unë për tal vjetër e njerë që venë traktor për në cërë mashinë. Mos kesh. A dhe dhejt i kanë mitë për i dhez. Dhe zi këtë për i herë. Bro, se kështë të qita të trendin e TikTok që më në si babgjyshi jam. Ju valoj të një, do të me dhe i zeni o me shku sa në... Lindina e një lindë për zrenin. Në këtora? Po. Djo valoj. Pre me a? YouTube e kurs për stanë. E që shpëdem pra lindë për zreni? Ky tha lindë për zreni. A i këna shumë fort. Uj, kom lënë pak dhe sen se për pora.